Projekti për javën 4 ditore të punës e miratuan 61 biznese në mbretrin e bashkuar në të gjithë spektrin e aktiviteteve. Si eksperimenta i rezultoj është zakonisht i sukses shëmë prandet të dhëna të prezentuan para parlamentit britanik, ndoshta me perspektivën për të bërë realitet për të gjithë punëtorët në Britaninë të ardhme në afert. Idea për javën e punës 4 ditore është miratuar në mënyrë prove nga 61 biznese në Britani nga i gjithë spektri aktiviteteve, nga bankat, kompanit e teknologjis dhe organizatat arsimore të konsulensat dhe nga bizneset me pakist të grupet e kërkimit të talenteve. Po thuaj se 3.000 punëtor morën pjesë në eksperimentet cilve ju dha mundësia të punonin 4 dit në javë ose në disa rast të 5 dit, por me orarë më të shkurtuar, dhe i gjithë kjo naturisht pa ju ullu roga. Pas një testimi për 6 muash, suksesi ti është i dukshëm, pas i 56 nga 61 kompanje ekvivalente me 9 nga 10, vendosën të azjasin atë, me styri janë të të mdjetë të cilët njoftuan se tani po emiratojnë atë në mënyrë të përhershme. Motivimi si përmarjeve dhe kriteri suksesit të eksperimentit ishte rritja produktivitetit, ku si pas të gjitha indikacioneve kishte një konstatim të përgjithshëm. Në të një të nko, motivimi punojnësve ishte balancimi më i mirë mes karierës dhe jetës familjare apo personale, gjë që dëshmon gjithashtu se eksperimenti ishte jash zakonishti suksesshëm. Duke folur me studuesit që përpiluan rezultatit eksperimenti e eksperimentit 39% e pjesmarsve, thanë se ndjeshin më pak të stresuar në punë. 20% thanë se flinin më mirë dhe 54% thanë se eksperimenti në fakt e bëri më të letë për ta që të balanconin karjeron e tyre me përgjësit familjare. Përveç asaj, që thanë vetë punojnësit, kompanit njoftuan gjithashtu se gjatë eksperimentit, kërkesat për pushim mjekësor nga punojnësit e tyre ullën me 2 të tretat, dërsa largimet e punojnësve ishin 57% më pak. Kriteri për suksesin e programit pilot ishte rritja e produktivitetit. Kompanit njoftuan se të ardhurat e tyre u rritën me satarisht me një të tretën krasuar me periudon koresponduese të vitit 2021. Por një raport i Financial Times thot se egziston një shqecimi për hapur se përfitimet e produktivitetit mund të avullojnë kërëgjimi ri avor 4 ditor të bëti për hershëm.